Korç. Nuk do le vënd pa vizituar, po nis nga Kuba. Në të njitë o ka fare, përsërin lërëci? E, eri, si e? Mirë, si e. Si të kam? Mirë? Ke ardhur në qytetin e Durrës, duket. Tu ka çdo gjë. Më të më sugjerosh? Qa të sugjerosh? Gjitha janë këtu. Normalisht për qytetin, po mu më pëlqen më shumë natyra këtu. Që nga lartë ku është kryqi, nga aty në fluturojmë, vejmë Korça open air gjithmonë. Pastaj dhe hiking në për këto male dhe bukur këtu. Kështu që të duhet vish në çdo stin, sepse këtu i gjenë të gjitha. Faleminderit për sugjerimin. Mund të bëjmë një selfie? Po, me kënaqësi. A, si po duket Korça? Shumë e bukur. Vizitova pedonalen, kullën, mesëmtoren. Çfarë mund sugjeron të vizitoj tjetër? Unë sugjeroj të shkosh ku duash, ku është Korçë. Ky është vendi më fantastik që ka Shqipëria për moment. Unë për veten time kam kohë që vim Korçë, rri nga 2-3 muaj. Kam frikë se që tani jetu dhe do filloj të rri nga 6 muaj. How do you find Korça? Oh, it's a really nice place. I didn't know about it at all, but it turns out it's a really nice place, especially all the cultural stuff, like the churches and the mosques, so it's really interesting. Më thonë, po në kisha kafe. Po në kisha birë, fakt. Ja, ndroj tani. Jo, s'ka problem, s'ka problem, se dhe këllu gulloj. Mini bërë. Së rëndirë. Lëris, ka shpejt për fesë në birës? Si kalove? Mirë, si jeti. Në fakt, më vi shpesh në Korçë, vetëm për fesë në birës, sepse Korçë është një qytet që unë e dua shumë, ka njerëzit më të mirë që ekzistojnë në gjithë qytetet e Shqipërisë. Është një qytet që e do muzikën, e do artin, është një qytet i cili shumë energjik dhe me një rini shumë bukur. Që unë me zorë pres edhe pse jo dhe festën e birës që të performojnë në këtë qytet fantastik. Kam takuar shumë artistë dhe njerëz të famshëm në Korçë, po ju pse keni ardhur? Për nivelin që ka vetë qytetaria e Korçës. Apo jo. Për gjithë strukturimin kaq klasik që edhe modern që ka vetë qyteti, për gastronomin që ka qyteti, për element vërtet të qëndësishëm dhe të lavdërushëm që ka ana turistike e këti qyteti. Thank you.
kundër që kanë brezat e tërë artistësh, jo vetëm aktorësh, por artistësh në përgjithësi. Besoj është investimi më I rëndësishëm që në Tiranë, në të tilla përmasa s'ka ndodhur akoma. Korça e ka ruajtur edhe në momentet vështira, dhe këtë nuk e them vetëm unë. E ka ruajtur qytetarin, mikpritjen dhe gjitha vlerat që ka padur. Tani më është bërë qyteti I gjithëve. Tania me bindur, Korça është qyteti më I bukur në Shqipëri.